Me ja 7 copa, dhe 150 copa, kjo më racë autoktone. Më shumë kjo racë sa ma tepër është më mirë. Tu unë dal në gurbet, ku të bëj 2 muaj e gjysë thajna fill. Mu më thonë 1000 euro copë nuk e shes, se kom të marokit. Trashëgimi shumë vjeqare. Prej gjyshit, baba, axha dhe dhe të unë. T'ja kom nisë të fillim një herë me ja 7 copa, tani prej 7 copëve, dhe të shto, bëjnë. Dhe 150 copa janë të mëdhaja, 30 kingja janë, diçka që kem nasi vjetë. Ka interes, interes shumë edhe jam merakli i teve. I kësaj racën pak. Po, në i pa jenë në vend tonën, në shpi tonë, shkjo numër 1, kryesorja. Po, numër gjithsej më konë 200 copa, unë sa ma mirë. 200 më e met me bo, vitin qetë veç. Mas me shit kingja me bo 200 copa. Shumë ka interesim, punë e vështirë sa se kanë ardhur kushtet që është sot, pi krejm haletet krejt e që. Më shumë kujdeset baba mirët me to, ama unë jam ai që e udhëheqë pak më tepër. Tu unë më shumë mira me merakli. Meraklit lypin për me majt për qef. Për me mesh gjinau me prej këto. Dhe më shumë kjo racë sa më tepër është më mirë. Kjo më racë autoktone. Po tash pi kombinojnë puna me dal më të veçanta të huna, edhe për me dal më shumë hunë këtyne, për më bukurimi pas. Tu unë dal në gurbet, ku të bëj 2 muaj e gjysë 3, më kap Marok, ja këthaj na fill. Herë në Gjermani, herë në Kroaci, që për muj. Ka pak. A kështu të për me jetu nuk mendoj. Po shtëpia, vendi, rrethi, shoqënia, vendlindja, Maroki, çto numër 1. Në të shkojnë, ka të shkojnë, pa punu, bëtë nuk ka. Duhet me punu edhe fort. Si ju ka ju vlefta, shumë për momentin, që kjo më rëndësi, ja vlen shumë. Si ju ka hy për para, ku një del me 170 euro, 200 euro ma mirë ja. Sot ma do të jam 500. Mu më thonë 1000 euro, copën nuk e shes, se kom të marokit. Po, veç me mojta me rrit numrin pak. Dita jam ose qona në 6, veç e veshe teshat, herë të 10, herë ashtu, herë kështu. Non stop deri në 10 natës jam me to. Punojmë tokë, mjellëm misër, grën, kallamoq, jongje, tërshona, qëto, shka e duhet për nevojteve. Valla, sa ma shumë më marrë me bujqësia që ma mira, se ju ka ju vlefta. Për momentin, unë numër 1 biznisi më i mirë. Jemi në Rugovë të Hasit, për momentin, për pare në marrë shumë, më marrë mendja 70%, po një kohë u hekën, jam mësy në gurbete, po tash mirë, mirë, so keq, ka të rritë të interesun, ka shumë merakli për momentin në Rugovë. Janë gjithsej një 20 tuba dha.